Përshëndetje edhe më tutje nga Tirana të nderuar televizikues. Ne takojmë shumë personalitete ndryshme këtu në samitin e dytë të diasporës dhe tani këtu takojmë edhe një nga personalitetet dhe mikun tim personal nga Tetova, zotin Arsim Sinani. Mirë se erdhe në samitin e dytë këtu në Tiranë. Mirë se u gjetëm, kënaqësi që dy Tetovar takohen në Tiranë. Kënaqësia do të jetë edhe imja, sigurisht që kënaqësia ndërsjellët dhe çka na shtyn neve Tetovarëve të vim në samitin e dytë të diasporës. Po, unë mendoj se shqiptarët e Maqedonisë kanë dhënë një kontribut madh në krijimin e shtetit shqiptar, edhe në krijimin e shtetit Kosovës. Kjo është një investim i përbashkët dhe shqiptarët e Maqedonisë duhet të thuhet se janë ai motori i lëvizjes mes Kosovës dhe Shqipërisë, dhe mua vjen mirë që ministri Majko për kujdeset edhe ufton, për shkak se edhe në të kaluamën po edhe tash ju keni dhënë një kontribut dhe jeni një arkiv e madhe dhe shumë e rëndësishme e shqiptarëve, posaçërisht për shqiptarët në Danimark, me të cilët po shfrytëzoj rastin ti përshëndes edhe ti përgëzoj për gjithë angazhimin e tyre që e kanë bërë edhe në të kaluamën edhe tash, për shkak se janë një shembull i mirë i organizimit kulturor, politik, arsimor, po edhe një imazh i mirë që shqiptarët e kanë në Danimark po edhe në Evropë. Nga kënd veshrimi një personaliteti të paanshëm politik, si do t'i kishe rekomanduar politikanët apo politik bërësit në Shqipëri, Maqedoni, në Veriore dhe në Kosovë, që duhet të shfrytëzojnë potencialin e jashtëzakonshëm që ka diaspora shqiptare, si në aspektin ekonomik, ashtu edhe në aspektin inteligjent. Po, ajo çfarë shifet edhe çfarë është e rëndësishme, ne kemi një potencial shumë të madh njerëzve që jetojnë jashtë dhe cilët nuk janë pjesë e doktrinës shtetërore, si në Shqipëri, si në Kosovë, si në Maqedoni. Këto njerëz mund të t'i hapin dyert gjithandaj dhe mendoj se duhet të mendohet me kujdes se si këto njerëz të përfshihen në nivel këshilltarësh, njerëzish të cilët do t'i bëjnë politika të afatgjate me diasporën, për shkak se nuk është vetëm çështja e votimit e biznesit, po është edhe çështja e krijimit një politike panshqiptare, të themi në rajon, dhe mendoj se këtu shteti shqiptar duhet t'i parapri dhe përgëzoj zotin Majko për këtë mundësi dhe për këtë afrimitet të shqiptarëve gjithandej. Për shembull sot takum shumë njerëz të cilët nuk mund t'i takosh për një ditë, do të thotë, nga gjithë bota, dhe këto njerëz duhet që të veprojnë, mos të konsiderohen si njerëz që sjellin para, po si njerëz të cilët e ndërtojnë doktrinën tonë edhe në raport me tjerët. Dhe mendoj se fëmijët tuaj, njerëzit që jetojnë atje, duhet të jenë pjesë e këtyre institucioneve. Unë kam folur në të kaluamen për një projekt që është Noli X, që ka të bëjë me arsimin. Shkenca shqiptare nuk ka një platformë të shkencës dhe mendoj se kjo do të kishte qenë mirë. Unë e di që shumë nga fëmijët tuaj janë kanë arrit në Evropë edhe në botë, dhe mirë do të ishë që të jem pjesë e këtij projekti Noli X, ku do të vendosesh te si një urë komunikimi, po edhe për ta promovuar shkencën tonë, për shkak se ne kemi dëshirë që të promovojmë kulturën edhe arsimin tonë nëpër botë, por shumë pak e njohim njëri tjetrin. Dhe Noli X mendoj se është një projekt i cili është i së ardhmë, se unë do të doja që përveç njerëzve që vinë nga jashtë këtu, të shoh më tepër profesor, të shoh më tepër rektor, njerëz që mirë me arsimin, krijohen këto lidhjet, këto mundësit, mos tjenë thjesht panele ku diskutohet dhe në fund ne shkojmë ham një drekt mirë dhe harojmë çfarë kemi thënë gjatë asaj kohë. Kjo të jetë një formë për të ndërtu politikën shtetërore panshqiptare, të themi, në Ballkan. Arsim Sinani, ju përpos që jeni profesor në Universitetin e Prishtinës, edhe këtu në Tiranë jeni, apo? Jo, por një fenë edhe si analist politik. Tani nga kënd vështrimi juaj, ka ndodhur gjëra të ndryshme në kohën e fundit në Maqedoni. Ma që jemi nga Tetova, tani aktuale është caktimi kandidatit për president të Maqedonisë. Në tregoni, si shkojnë punët në këtë drejtim? Po, shqiptarët kanë një kandidat. Ky është profesori Bleri Mreka, që ai ka caktuar ndonjë parti politike apo? Po, si? Profesori Bleri Mreka doli si kandidat i pavarur dhe Alianca për shqiptarët e drejtuar nga zoti Sela dhe Lëvizja Besa e drejtuar nga zoti Kasami i dhan mbështetje, dhe ky është një moment i ri për shqiptarët e Maqedonisë, për shkak se Bashkimi Demokratik për Integrim nga lodhja e qenit në pushtet donte të na lënë pa kandidat shqiptar dhe drejt për drejt shqiptarët votojnë për kandidatin maqedon. Mendoj se ky është moment i mirë për t'u artikuluar kërkesën
pjesët e shqiptarëve dhe për të fillu procesi për ndryshimin e pushtetit. Mendoj se BDIS-i ka ardhë koha që në zgjedhjet e ardhshme parlamentare të kalojnë opozitë dhe të formatohet për shkak se nuk ka se çfarë tregon. Edhe në zgjedhjet e kaluara u pa dalje e kandidatit konsensual Maqedonas, cila është logjika një shtet multietnik ku Maqedonasit dominojnë bine dhe shqiptarët janë vetëm votues dhe mendoj se profesori Reka këtë artikulim do ta bëjë dhe një proces të ndryshimit të pushtetit. Te shqiptarët nuk ndodhi ajo që ndodhi te maqedonët dhe u ndru pushteti, mbeti BDI-ja dhe BDI-ja aq sa vëmëroi dhe ajo ishte mjaft e zhytur në afera korruptive dhe mendoj se profesori Reka këtë do ta artikuloj dhe do t'i zgjoj shpresat e shqiptarëve për një ndryshim të cilën unë e quaj pranvera shqiptare e cila po vjen. Sa është e gatshme opozita shqiptare që ta merr pushtetin eventual nëse i paraqitet një mundësi e tillë? Po unë mendoj se janë pjek kushtet për shkak se ndetja në opozit i pastroj kush është opozit dhe kush është pushtet dhe unë mendoj se Alianca për Shqiptarët dhe Lëvizja Besa do të garantojnë një qeverisje më ndryshe me kuadro pak më kualitative për shkak se BDI-ja shkoj me kuadrët të cilët fatkeqësisht nuk përfaqësoheshin asgjë, as në biznes, as në shkencë, po u krijuan disa grupet interesit aty të cilët thjesht vetëm i mbrojnë interesat personale dhe harun se atje shkuan si përfaqësues shqiptarëve. Dhe nga përfaqësues shqiptarëve u bën gom rezerve Zaevit, i cili i shfrytëzon edhe i cili mundohet që të merë vota nga elektorati shqiptar. Mendoj se kjo do të përfundojë dhe mendoj se do të kemi një ndryshim pushtetit. Atëherë, zoti Sinani, rrugë të mbarë për në Tetovë, t'i boni të falë Tetovës e kësaj radhe. Edhe pse jam shumë afër, mirë po nuk do të kesh mundësi që të vinë Tetovë kësaj radhe. Mirë po sido që t'jetë takohemi në radhe tjera dhe shëndet sukses e juve. Faleminderit, sukses edhe ty edhe i Xhetit edhe zotit Xhemali, bëni një punë shumë të mirë, unë përgëzoj dhe u falemderoj që na mbani në linjë me shqiptarët ndarimor. Faleminderit shumë. Respekt. Përshëndetje, pra ishte Arsim Sinani, profesor në Universitetit të Prishtinës dhe analist politik.